A, ky mshelja, se është asi. Mshelja, mshelja, e që më se këshyrë, sa a peshe, nuk ka të ditë çka të fol. A shiqara O, a drejt, po vetë gosin të këcy? Pargosi. E, mshelje, mshelje se po na han ky. Që për mas, qëre? Ja, nuk pesho unë e Juski. O, familjen. Jo, seriozisht nuk pesho. Por i me? Jo, pse shka u bo? Këseve gosti. Një me? Po, valla, këtu këcy që të gosti edhe më hëngër. Jo, ky ploki nuk ka mirë, Juski. Okej. A iki? Adam? E. A iki? Po. Po, pas ka ik. Ajde. Ja, s'kena bo gabim, se kesh të këshyrë Shaipin. Shaip! Shaip! Po, Shaip, po. Një gosë të ke për mas këti plokit e.